Vjojnë të forcohen zërat kundër reformës territoriale. Reagimi i Radhës përmes firmosjes së një peticioni ka ardhur nga komuna Bërdic, ku gjatë mbledhjes së Këshillit të Komunës dhe kryepleqjve të fshatrave u kundërshtua me forcë ndarja në vetëm dy njësi vendore e qarkut të Lezhës. I ashpër në fjalën e tij ishte edhe kryetari i komunës Bërdic, Besnik Ibrahimi, i cili ndonë se është përfaqësuesi i mazhorancës, ka theksuar se që në dhjetor të 2013-s i ka dërguar qeverisë dhe presidentit një shkres që kundërshton këtë ndarje territoriale. Si këta komunet, si Këshill, si Kypres, të në gjithë zonin e gjithë banorve të ti komunitetit, nuk jena kënë dëkort, edhe si jena në dëkort, edhe sëtë si jam dëkort. Kemi halë të tjera bëllë, shkolla parë, si dohet për mundit, është misjani ekonomike. E dyta, infrastruktura. E treta, shëndetësia, arsimi, ti kryim të punë, edhe premtimet që ja kanë ti popull, ti komunitetit, ti zbatojmë, masane mrapa, vinë darja teritoriale administrative. Popull është i vujtër dhe me një gjendje ekonomike të shkatërrueshme për tokë. Këti popull intereson një bashkim e jo një ndarje. Këti popull intereson i rrugë, i qerdhe, i shkollë, rrinë 4 ditë, 5 ditë, i pensionist 70 vjeç me marrë, i pensioni cili nuk mundet as me hongër kur e merë, e na diskutojmë ndarjen teritoriale. Nëse më 31 korik, parlamenti do të miratoj ndarjen teritoriale me 61 njësi, atëherë banorët e qarkut të Shkodrës do të dalin në protesta për të kundërshtuar këtë ndarje.